e paragjykoj, por e them këtë, sepse nuk të dëgjon kush, dhe kur të dëgjon nuk të jep përgjigje. Pra, në qoftë se merret zëri apo shqetësimi i fermerit nga terreni dhe dua të diskutoj me këtë gjë, unë nuk kam derë të hapur për ta diskutuar. Në qoftë se dikush më hap derën, më hap për atër, më dëgjon dhe s'mje pas një zidhe. Dhe kjo është... Zoti Gjeta, vetëm t'ju pyes pak, si agronom, keni pasur raste që keni kontaktuar me fermer, apo ata ju kanë kontaktuar juve, ju i keni shpjeguar problematiken e kultivimit që ka qenë duke bërë, që ka qenë ndoshta i gabuar, apo toka e gabuar e të tjerë, dhe ata nuk e kanë pranuar, ose nuk kanë dashur ta zbatojnë këshillën tuaj? Unë kam qenë në një televizion kombëtar për qepën e Korçës pikrisht dhe unë kam dhënë argumentin tim, se po derdhej aty në Knet, atjo, në ato kanalet e mëlaja. Dy tre sugjerime se ta qepës edhe teknike, po e para, me qenë se prolloj qepa mund të kombinohet edhe me pak hudhër edhe presh që i shkojnë në ato zonë. Nuk e kanë pas me qef preshin, po themi, ose hudhërën, por të mos ta përqendrojnë. E dyta, të zgjodhin kultivaren e duhur, e treta, të mos ta uisin javën e fundit që duan të avjelin. Dhe për të gjitha këto kanë ra dakord njerëzit. Unë nuk mund ta dija nga televizioni, po kam shkuar më pas atje dhe kam biseduar dhe me specialist dhe me fermer dhe e kanë pranuar. Dhe kanë thënë nuk na thot njerëj për këtë gjë, por tregtari nuk e merr se aty i kalbet magazin nëse është ujitur javën e fundit. Pra s'kan informacion dhe vetë fermerët se si ta kultivojnë një X produkt dhe ndodh që të kenë edhe problematika të caktuara sepse nuk e kanë edhe zërin e ekspertit aty. Fermeri thot pa ujistët se mështohet i qik pesha e ha tregtari thot, por nuk e ha njerëj në këtë botë. E ha një herë, vitin tjetër nuk të qaset, nuk të afrohet. Pra nuk e ka tendencën për ta hedhë fermerin nëse ti flet me të.